Burası ja to dient shift. Tamam. Ata dient. Ja, bashkë. Ja shift shift. Çto që janë bashk. Po. No. Po kanë më kallzu që në pom prime. Ka gjosa me kanë çfarë. Çfarë shifti? Shift. Jan bashk do. Ku po s'më sa Antoni jashtë neve. Ku kalu bashk. Çfarë gjë? Po dhe. A e njësë me botë furtën edhe të? Për zotin, po, shqipe. Që be botë, sa të mos në alo me. E pak, Allah i lë mësë. Adri, Ardi! Se di që në gjë. Po flisë me butë, në një dhe ta që ju të dy, ti dhe Ardi, mund të jeni qift. Jo, jo, qift që sosë me. O, Ardi! Po, si e shme e pyto? Jo, po më mirë që a thotë në fëtyra, kuptam. Me donë. Po në paradite konfurë. Një paradite konfurë në tapë. Një më t'jesh më mirë të nësë. Buqi po t'ja fata ka që se qëtë goja. Sa bre, po në mendoj që është nuk kam drejt me mendu për ta që t'u. Okej, mirë, shpjegoj ave. Qa po t'as? Që jeni qift. Qysh po mëna? Gili, gili, gili. Që ti e frajeri i ardit. Ti mos para gjyko. Okej. Para. Mendime dhe vashë. Ti më dhesh me thonë jeni qift. Po. Po, po, jo me naj përsahtu rolës. A, o, në më këmë gabu që të fërë. A, bravo, bravo, e etë, etë aty. Ja, përsahtimi roleve nuk bënë. Zbënë përsahtimi roleve. Shef, përsahtimi roleve. Shumisë e rosa, vas vetë na nuk e dim. Po. A, ja. Kjo ishte një përgjigje shumë e sakë. Mirë po. Mirë po. Kanë e rajtëm paraditve, kanë e rajtëm që me ne kune thamë. Kune thamë, bre. E thëmë diku në paradite, po... Po, kaderet. Kaderet, më halojnë a me që të... Se me në vëqem të full me to.